Shtuna ishte një mbrëmje veçantë në Lezhë. Flauti u gërshetua me instrumenta të tjera muzike, përmes një koncerti recital me muzikë klasike e Ester Shema, nxënëse e shkollës 9-vjeçare Beslidhja. Performanca e 15-vjeçare solli emocione të rradha për publikun që kishte mbushur sadhën e Pallatit të Kulturës 8 Ndue Lazri. Flauti është një instrument muzikor jo shumë i njohur dhe realizimi i këtij recitali nuk ishte as pak i lehtë, por pritshmëritë u përmbushën në maksimum, thonë mësuesja muzikës Angela Hamad dhe flautistja Ester Shema. Flauti është një instrument që deri diku nuk është njohur nga publiku, sidomos për disa të rinj që ende nuk janë njohur shumë instrumentat, dhe ky është misioni jonë, që ne t'i bëjmë instrumentat të pjesë e të rinjve, t'i njohin dhe t'i duan ato. Ester është një nxënëse shumë e talentuar dhe shumë punëtore për punën që ajo bën. Unë jam shumë e lumtur që sot u realizu ky recital dhe ajo ka përmbushur me shumë pritshmëri ato çfarë unë kam dashur që të bëhet me Esterin sot. Pritshmëritë ishin shumë të larta, mendoj që arrita t'i kapja, mendoj që bëra krenar shkollën Beslidhja dhe qytetin Lezhë. I falenderoj shumë gjithë shokët e mi që ishin pjesë e natës time më të rëndësishme dhe vllain tim gjithashtu. Dhe i falenderoj shumë të gjithë ata që morën pjesë, kanë qenë vërtet shumë e madhe për mua. I vështirë ka qenë i gjithë ky organizim, i gjithë recitali për tu, se është përgjithsi shumë e madhe, por kemi shumë muaj që punojmë, shumë lodhje, shumë sakrificë, ja kemi arritur. Instrumentistet që po dalin nga shkolla Beslidhja shihen si mjaft premtues për të ardhmen, dhe këtë e tregon edhe prezenca e publikut në sallë. Është një shenjë emancipimi muzikor që duket në radhë parë ke publiku. Vëmendja me cilën publiku nuk erdhi sot me këtë koncert, po shifet që ka një periudhë në cilën ndodhin këto ngjarje muzikore, cilat kultivojnë dëshirën që njeriu i qytetruar të vinë në një teatr të rinovuar, të shohë një shfaqje, të ndjeki udhën e talenteve. Nuk është e rastishme që jo mbrapa se dje dëgjuam dhe një emër tjetër të një fëmije nga Lezhë, e cili fitoi një çmim diku dhe jashtë shtetit. Kështu që u gëzojmë shumë që shoh talente, kështu që kemi dashur gjithmonë që ta shohim Lezhën, që është një qytet historik, që ka pasur diplomat shuar, që ka një është një qytet që ka qenë ndërkombëtar atëherë kur ekzistonte prinsi ynë i madh, dhe ky shkëlqim intelektual muzikor duhet patjetër të ketë gjurmët edhe në ditët e sotshme, dhe kjo është një fillim i mbarë dhe i mirë. Është aq e bukur vish këtu, u thysi çdo javë, dhe të shijosh këto talente të tjerë zakonshme që po japin qytetit tonë, si kam thënë, energji të reja, dhe po e bëj këtë sallë që të ketë shumë emocion, të ketë shumë kulturë, shumë rinj. Koncerti recital Tingujt e Flautit zgjati rreth 60 minuta, ku luajtën 9 pjesë të ndryshme muzikore të emrave të mëdhenj të muzikës botërore.